në Selin nuk kanë bërë vetëm vrasje sërbt, po kanë bërë gjenocidin më të rëndë mundshëm që ekziston dikuni gjenocid. Mu ma kanë bërë burrin, vjerrin, familjës temë. Kreta Gjallart, djali i Agjës, shumë jemi me mbiemër Rexhepi. Unë sot ju bëj apel gjitha nonëve të Selinës, grave të Selinës, dhe të bëhen më të forta se kur. Kemi dhonë më dhimbshmit e tanë, po jemi krenarë për vendin tonë, se me gjak e fitum lirinë. Edhe ishala do Zoti ka më konë lirije për jetëshme, jo që me pritë dhe diçka tjetër tashet u tje, së kur shka po flitët.